Tani është momenti që të gatuajmë një version shumë të veçantë të drekës me goji berry. Ju ka shkuar në ndërmendje që për drek mund të bënim një recetë me goji berry? E zbulojmë tani me Florin. Në pjesë të parë ndoqëm disa smoothie, po Gordi Roza për kocka, kjo që ka ardhë momentin në fund që të provojmë receta të vërteta me Xhemal Hoxhën. Përshëndetje, mirë se erdhët në studion e shtëpisa. Përshëndetje, mirë se gjeva. Mirë se erdhët. Mirë, faleminderit. Ndërkohë që ju realizoni receta vegetariane. Dhe vegane njëkohësisht. Dhe vegane njëkohësisht. Prapë do vullemi ne për të ngrënë, mendova të filloni me mishin. Jo, s'ka lidhje që do vullemi për të ngrënë. Se mund të ta shihni në fund. Edhe veganët edhe vegetarianët mund të hanë, le të themi, edhe të përmbajnë gjithë ato vlera të ushqyese që duhet. Patjetër që po, ne mund të zëvendësojmë së miri edhe mishin edhe pjesët e tjera. Ju vetë jeni vegetarian apo vegan? Jo, unë... Jo, unë jam mishin grënët. Jo, është pjesa që sa po kam filluar të merrem pjesën e dietave, detox, kam filluar që mishin të lëmë një anë dhe merrem pjesën tjetër. Shumë mirë. Atëherë së bashku do të zbulojmë shumë receta të tjera përveç atyre që po realizojmë në studio. Xhemal, unë kam një shoqe, më falë, njëza që është kthyrës së fundit vegetariane ose vegane, nuk e di çfarë është, por mua një lloj janë këto. Dhe për ditëlindje urova që e dashur Filania, uroj që ky vit jetë me sa më shumë mish, me sa më shumë peshk. Dhe ajo nuk e duron dot fare këtë konceptin. Blen për gjithë veganët kjo gjë, domethënë që mos han mish ose vegetarianët janë. Po ashtu dhe veganët, është shumë e rëndësishme. As nuk e durojnë dot idenë për shkakun që dikush mund të hajë mish. Normalisht po. Okej. Kam përshtypjen që disa prej tyre janë animalist, të cilët e duan natyrën, duan kafshët dhe nuk i han për këtë arsye, por dhe disa të tjerë që janë kthyer vegetarian apo vegan kanë kuptuar që jeta më e shëndetshme është ajo duke konsumuar perime, fruta, zarzavate dhe përbërës të tjerë që ne i kemi shtruar në tryezë, të cilët zëvendësojnë më së miri ato elementë ushqyese që na duhen në të përditshmen tonë, pa u lënduar fare. Para se të kalojmë te receta, njëza, kam një pyetje teknike. Urdhëro. Ju çfarë jeni, vegetariane apo vegane? Un jam gjithçka ngrënëse. Mirë, Xhemal, por më pëlqen të ha lehtë dhe sa herë që provoj ndonjë pjatë të tillë, me thënë të drejtën ndihem më mirë pasi kam ngrënë një kombinim me fruta, me perime, me zarzavate, sesa pasi kam ngrënë mishin. Tamari vesh shumë e rënduar. Tamari vesh i me më, kur una drek për shembull dhe s'ka patur mish, shkallon. S'ka ngrënë çoni mishë, e vdiqet çoni nga bërë. Imagjino Anita me një fjalë, po sigurt do shihet për disa ditë në mënyrë vegan. Do ishte e vështirë njëzë. Në gjitha ta kam përshqime se kjo fillon gratuarisht. Mirë një njërgjë shumë të mirë. Oke. Mirë, qëfar do të bëjmë sot? Shohë që përbërësit janë vërtet interesant, përbërës që ne i përdojmë në familje tona, një pjesë për tyre, si kungulli, kungulli i dimrit, këj kungulli i matë, që qëfar zbëjnë në natona bërë, këmbëlsira, supë, shumë e mirë. Kungulli ka një përdojmë të gjërë në guzhinë, edhe në të veganë dhe vegetariane. Dhe ndërkohë keni shtuar spinacin, avokadon, po. Farat e kungullit, e kungull të qëruara, arra, kemi bajamet, goji berin, kemi kuinoa të kuqe dhe kuinoa të bardhë. Pse kemi zgjedhur dy kuinoa për sot? Për më shumë efikasitet, edhe për vlera më të ndryshme. A, pra pse edhe kuqja dhe bardha kanë vlera të ndryshme, kështu që plotësojmë njëra tjetrën. Patjetër, si çdo frut që ka ngjyrat e ndryshme dhe ka vlera të ndryshme, ashtu edhe këto kuinoa. Bukur shumë. Edhe si e ka emrin kjo recetë? Atëherë ne do të këtojmë një recetë të veçantë ku përveç proteinave që ka kjo pjatë, ka dhe antioksidantë të fuqishëm, siç është goji berri, sepse ne siç ndoshta pak veta e din, familja berri është një familje ku përmban antioksidantët më të fuqishëm. Po. Dhe kjo ndihmon shumë në organizmin e njeriu. Patjetër, patjetër. Kemi folur për vlerat e kemi ndjekur edhe tek historiku se nga vjen edhe si funksionon gjithë pjesa e ushqyeshme e goji berrit. Megjithatë, ka një emër kjo recetë, pra gjithë ato që na ndjekin mund ta gjejnë edhe në vende të tjera të kombinuar nëse klikojnë për shembull në YouTube. Gjë pak tani. me pjatat që ne gatuajmë dhe i servirim janë në një larmishmëri të plotë. Dhe janë krijime tuaja. Edhe emra pastaj janë. Janë krijime tuaja, kështu që nuk mund ta gjejmë tjetër. Kjo është pjata kryesore në shtëpinë tonë gjatë ditës së sotme, ha? Kështu e quaj. Pjata goji berry. Pjata e shëndetshme. Kjo më duket se ka zier kjo kuqe. Po. Si fillim me që kemi kuinoat në zjarr do të citojmë që kuinoa si fillim duhet shplar për të hequr atë shijen e hidhur që ajo përmban,
pastaj zjen dhe përsëri e shpërlajm në fund. Okej. Okay, dhe shoh që në enë të ndryshme ju keni zier kuinoan e kuqe dhe kuinoan e bardh, se besoj do të patjetër sepse është edhe koha. Përsi orizi integral me orizin normal, që orizi integral do më shumë. Kam përshtypjen e kuqja do më shumë të zihej. Po, e kuqja do më shumë të zihej. Shumë mirë. Kuinoan ne në familjet tona zakonisht apo edhe në restorante kohë të fundit po e shohim të përdoret në formën e sallatës, kombinuar me pak salmon edhe me perime, por me kungullin dhe me avokadon. Ta shohim tash edhe. Jo vetëm me kungullin, me avokadon. Mirë, por them, do bësh ndonjë gjë ose je i ke lidhur duart mbrapa dhe po bën muhabet muhabet. Hajde pra, si je kë? Un jam gati. Okej, na tregu procedurën, mezi po presim. Atëherë si fillim do të marrim kungullin? Pa. Kungullin do të përdorim edhe në servirën e pjatës, kështu që edhe pjesën e tulit do ta përdorim në gatim, që në kuzhinë asgjë nuk ikën kot, kështu që asgjë. Kungullin si fillim e heqim pjesën e sivrme. Po. Mos duhet ai kungulli i prerë apo do të? Jo, s'ka problem. Dhe me lugë. Kam shtyrë. Me sigurt e pastrosh. Po, po. Mua më pëlqen shumë ky kungulli i madh i dimrit. Edhe unë as herë që çojmë nga gjumi i drekës anjëza, shkoj te frigoriferi, marr një lugë kungull edhe edhe i pjekur kështu në furrë, vet ashtu siç është, e vendos në furrë, disa shkon. Shumë mirë. Mund bëqen më shumë farat. Flora, një pjatë lutem të thetë pak farat e kungullit. Na, të duhen dy farat, o? Ja, të shojmë pak. Kjo është... Kam shumë pjata e servirjes. Po, të të vendoset. Po, të të vendoset. Kur ishim të vegjel e njëzë, sa kemi vojë. Kishin dalin tre këto farat e kungullit atyre që ishin pak të shtrenjta për thënë të vërtetën. Dhe na shkonte ndonjëherë mendja dhe fillonim i thanim vet, merrnim këto farat e kungullit ku kishte në shtëpi, nxirrnim në diell, i dhënim pak krip, edhe bënim kështu si këto të jashtme me farat e kungullit. Ja. Dhe vjen një ditë për shembull që Xhemali farat e kungullit i jetë poshtë. Jo, as pak. Dhe i përdorosh. Sa vjet ke që merresh me këtë pjesë, Xhemal? Sa vjet ke që je quhesh një shef? Shefin e kam arritur në restorantin ku unë punoj aktualisht. Sepse më përpara kam arritur një stat shefi, po jo në... Në këto nivele. Jo në nivelin vegan dhe vegetarian. A, kuptova, tashmë për ty prurit funksionon në dy forma, vegan dhe vegetarian, nuk shikon rrugë të mesme. Aktualisht, po. Kjo përshtypin që duhet t'jesh i vetmi kush njerë në vëndin tonë që gatuan pjata dhe receta vegetariane. Shu që duhet jemi të lumtur. Nga dita në ditë duket se do shtohen edhe më shumë kuzhinierët, por edhe ata që vendosin të ndryshojnë regjimin e tyre ushqimor duke bërë atë më të shëndetshëm. Na trego pak tani ku ndryshon vegetariani me veganin? Se gjithmonë bëhemi lëmsh me këtë pjesën, njëri ja këtë, tjetri ja atë, apo nuk ditë na thuash? Atëherë jo, jo, shpjegoj mjaft mirë madje. Po mos di edhe këtë pastaj. Të jesh vegetarian do thosh që nuk ka mishin. Ndërsa të jesh vegan pastaj do nuk ka asgjë shtazore, as qumshti, as bulmeti. Kjo është e gjitha. E kuptova. Pra ndryshon te mishi dhe te nën produktet, domethënë nga ai vjen. Po, po. Shumë mirë. Atëherë pasi pastruam kungullin, tani do të marrim avokadon. Po. Avokadon do ta presim kubike. Bukur, bukur. Po, po, po. Duket shumë pjatë festive, me shumë ngjyra, me shumë i shkon fikë sezonit në të cilin jemi. Po, po. Pra në verë vjeshtë 2017. 2017. Epo, vjeshtë dimër, 2017, 2018. Po, sa po kemi kaluar Halloweenin, mirë dhe ishte dhe të kishim pasur të dita Halloweenit. Me këtë kungullin. Të duhet më i kungullin, mund të bëjmë diçka kriose më të bëjmë. Me, fa. Po, thash të losë dhe më pak të bëjmë një dështë. Të, këtë do tjetë në servire, sa për thash. O, po të kisha më nërë. Kështë e gjitha. Mund të përdorësh edhe atë mini. Të kemi lënë një mini poshtë këtu. Është era e parë në fakt që vjen në studio, nuk është e lehtë të spostohesh, të punosh në kuzhinën e tjetrit. Normalisht. Po kalove testin sot do vish gjithmonë. Kështu që sillu mirë dhe bëj pjatat e mëdhaja që të vi gjithmonë. Të ngopë. Ama është kënaqësi e veçantë gatuash pjata vegane dhe vegetariane, kjo është e gjitha. Shiko, do të dhëm dhe mish ndonjëherë, kështu që mos e mërzit. Duket se po i pëlqejnë shqiptarët këtë ushqim. Unë shoh shumë vajza të showbizit kryesisht që postojnë online pjata vegetariane, vegane. Kjo është një trend i ri, kështu që shqiptarët po vinë
emancipohen, thonjza, për të bërë vegan dhe vegetarian. Pa, pa, ta tregojën emancipimin. Isha me pushime e një zapar vjet në Greqi dhe kishte restorante, të këtore, si që janë këtë restorante të all inclusive, kushtu duhet kjo? Ska problem, një nga kjo. Edhe ishte italiani, restoranti grek, ishte dhe një lokal vegetarian. Tani, greku sigurisht që ishte gjithmonë full. Kishte nga këto 200-300 veta tek italianët, kurse këto ky vegani, kryesisht ishte një familje gjithmonë që hante çdo natë. Tani kam shtypjen se sa trend për më tepër është mënyra se si ne afrohemi drejt, le të themi, mënyrës së recetave vegetariane. Nuk do të thotë që është bërë modë dhe duhet ta ndjekim, duhet ta ndjejmë që të bëhemi vegetarian. Varet se sjell kuzhinieri një pjatë juve. Kjo është e gjitha. Do të kombinimi shijeve që ti të ndihesh mirë dhe të harrosh pjesën e mishit. Mirë, vazhdojmë ndërkohë. Kam përshtypjen që ne edhe personat që ham mishin, nëse një ditë apo dy ditë të javës e kemi tepruar pak me sasinë, mirë është që pjesët e tjera apo ditët e tjera ne të realizojmë kështu receta vegetariane me shumë zerzavate, me shumë perime, në një farë mënyrë ti bëjmë një pastrim trupit, nuk është se po themi të kthehemi gjithë vegetarian, por mirë është që 2-3 herë në javë, ndoshta edhe 4 herë, të pastrojmë organizmin tonë duke ngrënë perime. Unë kështu mendoj. Pjesën e parë të drekës unë jam gjithmonë vegetarian kur ha sallatën dhe kur vjen pjata e dytë pastaj harroj. Tani, çfarë do të bëjmë te ky tigani që kemi vendosur? Atëherë si fillim do të hedhim avokadon dhe kungullin. Do t'i marinosh përpara apo i marinosh? Jo, s'ka problem sepse do të jetë gjatë procesit të gatimit. Apo nuk e lejon vegetarianizmin kripën dhe piperin? Jo, kripa dhe piperit hidhen më vonë, nuk është që s'do të hidhe. Okej. Okay, kjo kungull, avokado. Mirë është që pushon ndërkohë pak, a? Pa, pa. Dhe kjo është pjatë kryesore, mund t'ai quajmë. Kjo është një pjatë kryesore. Me çfarë serviret në fillim, për shembull, pjatë e parë apo në sallata, çfarë mund të ketë në përmbajtje? Po pra, si kurioz jam, një zonjë, çfarë pjata kryesore është kështu, si është sallata? Sallata. Vegetarian. Sallata, edhe sallatat në një restorant vegetarian kanë larmishmëri të gjerë. Ashtu? Nuk janë vetëm sallatë jeshilës e spinaq, po ne kemi gjetur edhe sallatat të tjera. Brokoli është një i tjetër produkt i dashur në fakt. Po, patjetër. Edhe me shumë vlera. Ndërkohë që besoj që në formën e sallatës mund të serviret edhe gjithë kjo recetë që ne po e kalojmë në tigan dhe në zirje. Varet si mendon ta servirësh te klienti. Bukur shumë. Pasi kungulli dhe avokado kanë filluar të skuqen, tash do të shtojmë frutat e thata. Po. Farat e kungullit. Hedhim farat e kungullit, po. E shishme duket, ë? Që se fillim. Me avokado, me... Do t'i presim pak? A një tonë do të kësha ngërë me qef. Po. Një herë në jetë të rëtërë. Më falin, këto mjetë ratë që bëjmë këto. Do... I kemi për dekor, por edhe që të mos në hash, goqë i berit, do të zoj me mjetër. Do dhe pak mjetër mëse, edhe që janë shumë mjetër. Apo nuk e përzjam. Për mbëlqyrën. Sa kemi gojiberi më të rëndësishëm. Gojiberi përdoret shumë në pjatat vegetariane? Përdoret. Përdoret, por gojiberi... Në mëngjesin. Gojiberi ka një sekret. Sepse nëse do gatuash me gojiberi, shumë njerëz që nuk e din, unë ju sugjeroj që një pjatë që do gatuash, atëherë do të ngrënë kur tjetë ngrotë. Sepse nëse jo që ndronë të tyftohet, gojiberi ka një shije mjaftë hidhur. Ka atë shije në hekurit. Po, që pastaj e bën atë po thuaj të pangrënshme. Ja një fakt interesant nga njerëzit që s'na kishte shkruar në mend. Ja. Shumë mirë. Në këtë rast gojiberi çfarë bën këtë recetë? Zvendson le të themi atë pjesën e mishit duke qenë duke u referuar dhe vlerave shumë kalorike që ka. Si thash edhe më parë, gojiberi është një antioksidant mjaft i fuqishëm dhe kjo ka vlera mjaft të mëdha. Pra me sasinë e hekurit që ka mund ta zvendçonte shumë mirë le të themi filetën e pulës, një biftek të mirë apo po, patjetër. Duke nisur edhe nga proteinat. Po. Tani do të hedhim dhe pak mirë është që në formën vegane të hedhim shurup agave. Po në këtë rast ne po hedhim mjalt. Një sekondë tani këtu. Po. Se na po na e përzien. Tani, ku ndryshon përdorimi i mjaltit tek veganët dhe tek vegetarianët? Pra, nëse përdorim mjalt, çfarë jemi? Jemi vegetarian, ashtu, vegani bje? Jo, po, mjali ka sheqerin bimor, kështu që nuk është...
Duke qenë se vjen prej bletës, do thotë që e përjashtojmë pjesën e veganizmit. Po, po. Gjeman, sa vjet që je? Unë jam akoma si kam bushë 21. Bravo. Oh, ka qëri dhe ke 50 që punon të shefë. Shumë mirë. Bravo, Gjeman. Pasi perimit e kemi skuqër, të që është momentet të shtojmë ujnë, t'i ga. Po, ja, të ndimojmë. Besoj ka ishtë duhet, e duhet dhe pak. Tani, besoj që shuhen disa receta që janë vegetariane me verë të bardhë, të kuqe, me pije të ndryshme, nuk ka problem. Bëhen, nuk ka problem. Tek pjesa ambëlsirave. Nuk është sek ky njëza vegetarianizmi, as kuq. Jo, varet të kombinimi, se zakonisht ne shuaj mishrat edhe... Në këtë fakt, po, e mendova. Mendova mos duke nuk e lejon të feja e vegetarianizmi. Ja, ja. Pas ka pak pun kjo si recet, apo më duket mua? Është një recet që ka vështirësitë veta, po në fund të jep kënaqësinë e saj. Ashtu, pa tjetër. Me zi po presa provojnë. Sepse në këtë recet do të ndjesh njëkosisht tre shije. Do të ndjesh të ëmblën, do të ndjesh të afër edhe të kripën. Edhe të kripën. Duke qenë se kripën do e hedhim në fund. Se akoma se kemi hedhur. Po, jo se kemi hedhur akoma. Pasi shtojmë kuinohen, pastaj. Po ndërkohë karbohidratet i marrim nëpërmjet kuinoas. Kuinoas. Kullë shumë i mirë gojë berri. As nuk ka shumë sheqer. Edhe ngjason pak me rushin e that kur e provon. Po. Tani kuinoa është më shumë është protein, jo karbohidrat. E gatrova unë. Po, kuinoa është protein. Është protein. E, nga tërujme makaronat në njërë, gjithë nga tërujme. E, ne, se kemi mëndë, ka i shumë gjëra sa themi në gjithë ditën këtu. Pa, pa tjetë. Kur shkojmë flim darkë në shpi, jemi këshu, sa proteina ka kjo kaj, po kjo sa karbohidrat e kaj, a më duhet të marrë edhe kaj që të plëcoj atë. Ta një faza tjetër besoj që është të gjitha së bashku? Pa, si fillim do të zjen dhe pak perimet, edhe ujtë shtëroj dhe pak, pas edhe të A, okej. A, në fund pare vendoset pare. Spinaqin ka asë një minut. 30 dhe një në një minut. 30 sekundë dhe një minut. E, upre. Po, unë e zi spinaqin nga gjusë mërë. Si bon, tani ti jaj që kujdeshëm në kushin. Flori. E, më mirë pak për variacionet. Tani, këto farat, kur do vi momenti që ti përdorim? Farat e kungë. Farat e kungë si fillim do të thahen, pastaj do të... A, pastaj do të përdorin atë formën që i kemi atë? Po, pa tjetë. Mendova se do t'i përdorin kështu në formë. Mirë, le t'i lëm të thahen, t'i vendosim... A, dhe një dhe bëjmë një punë me që thorim të kopë. Në një tapë. Të tregojmë si thahen. Në fakt, tani, nuk kërë sezoni duhur për t'i tharë. Shtatori, tëtori është periudha më e mirë. Se do t'ket shumë djel, apo si funksionon? Duhet këtë ndoshta, po, sigurisht. Duhet këtë më shumë djel. Janë në kohën e vetë. Mi që dhe tani kemi. E vetë, ja. Ne në shtëpi, gjithmonë kur marim kungull të madhë, e ndajmë me gjysmën e komshijeve. Po, në shpinë ti me njëza nuk u dzonë. Edhe për bleve kungull, do rria ty. E disa kungull kemi në shpi. Vërtet. Po, si i përdorim kështu për t'i vizatuar, për t'i zbukuruar. Edhe fjeshtë rrinë. Dhe ne kemi gati për të hedhur kuinoan, sepse uji ka filluar të marrë kremozitetin e ti, që dhe tjetë mjaftë të rëndësishën për pjatën. E po, dhe të hidhet kuinoa pra? Po, pa tjetë. Kjo është masa që ju keni realizuar, janë perimet si kungulli, avokado, të kaluara në pak vajulliri, vazhdo me përqedurën, da një të... I ke gati e njëzë. Palimin dhe. Se kjo është përqedurën e njëzë, së më të mërështë. Keni hedhur goji berin, po. Ndërkohë që i keni hedhur edhe pak ujë që të vlojë mirë, po, po, dhe kombinimi që keni bërë me kuinoan, kuinoan e kuqe dhe kuinoan e bardhë. Kjo është krip piper, kemi dhe enën gati po, për të servirur, i kemi hedhur... Mirë që nge mirë me tiganin. Gjithashtu edhe farat e kungullet. Edhe po afrohet pamja që unë sho në foto kur sho recetat vegetariane.
paktën për nga ngjyrat nuk vua ka njëta. Është e larmishme shumë. Natyra në një pjatë të vetme. Dhe do e shërbenim brënda kungullit, e? Pa. Interesant shumë të si do marja ato aromat e gjitha, duke qenë se do ta edhe do ta marrim me lukë nga kungullit. Kungullin e kishim dhe në pjesën si ingredient në këtë pjatë. Tani është momenti i spinaqit pak fare. Ka nevojë ta masim si ka me ora njëta, apo e di veti kohën? Sa të bie pak nga masa. Në gjuhën teknike të kushinës. Në përfundim do të hedhim dhe majdanozin. Erëzat freskëta. Po. Është domosdoshmë që kjo një pjatë si kjo do të ketë erëzat freskëta. Bravo, Gjemal. Keni përse i përket arrave dhe bajameve? Ta servirë një pjatë duhet provuar. I kemi edhura një dhe nuk ke qene për mësë. Shiko, për provuar këtu, mësë të ki problem farë. Vetëm për këtë të vuaj. Dhe tjetë shumë e mirë. Dhe sot ti ndryshon mendim. Fole para koha, ke shumë drejtë. Shumë shumë e mirë. Indjen të treja që ju thash? Indjen. Ma di indjen edhe 4-5. Edhe erëzat e freskët. Erëzat. Bukur. Dhe logika tjetër duhet të funksionoj që kjo nuk duhet përmbaj fare ujë. Duhet tjetë e zauruar kompletet. Po, duhet tjetë kermoze, si që arriti përfundimi. Jemi gati për ta serviru? Po, jemi gati për ta serviru. Kemi përfunduar recetën e parë. Të duhet të kryosh bazamentin? Po, do të kryo pak bazament. Flori, të pëlqeu, a? Shumë mirë është Anjeza, mezi po pres që mbaroj emisioni, diti ku shkon ai kungull. A, shi, do t'i bëj dhe. Do t'a bësh me derë? Ua, do më dhëmë përverë se një shefi mirë edhe dekorot shumë mirë. Tani, në shtëpi, ne mund të bëjmë kështu dhe deri tek faza e tiganit, por ka nga ato anvisa që duan të qojnë për te fantazinë tyre dhe mund të servirin në kungu, po besoj që për ata që e bëjnë në shtëpi... Ne mundohme të shërbejmë bio. Jo, në këtë rast nuk bëni dhe pjatat pizë, jo për gjë. Ose e vendosin pjatë plastike ose në kungu. Nuk ke faj flor, sa shumë e në që ke lajë sot. Në ka për të mërë. Je i lumëtur. E te prove të një me fantazin të ljuhë dhe mos. Mos. Sa bukur e bërë, mërë. Ka lezet. Ua. Gojiberi. Ka ardhur momenti që jo s'kam bëruar akoma dekori. S'kam bëruar dekori. Do të shërbim pa gojiber të freskët. A, festiv. Po. Shiko. Kjo edhe pse është një pjatë që... Duhet kemi fest çdo ditë në shtëpi. Ka shumë ngjyra për një pjatë festive, sepse ngjyrat siç e thatë dhe ju. Fiks ashtu është, por nga ngjyrat është super. Di çfarë nuk më pëlqen mua tamam Xhemal, që je shumë i vakën në kreativitet. A është dera ajo e kungullit? Po. Ku e ka drynin? Xhemal, faleminderit shumë për këtë recetë, do të jemi pas pak së bashku për të realizuar një tjetër recetë, e ndërkohë tani do të njihemi me kultivimin e gojiberrit. Sot do flasim për gojiberrin, këtë frut aziatik i cili prej vitesh importohet në vendin tonë. Po përpara se ai të kalojë procesin e tharjes si një frut i that, normalisht më parë kultivohet. Vitet e fundit është kultivuar edhe në vendin tonë dhe jemi kryesisht në një parcelë me specialistin tonë të gjelbërimit Mondin. Përshëndetje. Përshëndetje Ralda. Ju prej 2-3 vitesh po kultivoni gojiberrin. Patjetër. Është një frut shumë interesant për vlera dhe karakteristikat që ai përmban, por edhe për atë çka ai ky frut është një bim, themi mirë, një bim shkurore, është goxha interesante botanika e zhvillimit të këtij fruti dhe të kësaj bime. Siç e përmendë vjen nga vendet asiatike, aty ka dhe origjinën, por tashmë vitet e fundit është vlerësuar jashtëzakonisht
dhe po është importuar në Fidan apo në Vazo, po thuajse në gjithë Europën. Vitet e fundit ka ardhur edhe në Shqipëri nëpërmjet këtyre si thosh tregtarëve të luleve. Dhe ju jeni, për mos të thënë, i vetmi ndër të pak person që e keni kultivuar dhe në vendin tonë. Besoj se do ketë edhe të tjerë, por si thosh, ana profesionale dhe kurioziteti për këtë bim na ka shtyrë që të interesohemi për këtë bim, ta mbillim dhe ta kultivojmë. Dhe si është përshtatur në këtë tokë? Eksaktësisht në këtë parcel është mbjell, pra është bërë eksperimenti 3 vite më parë, janë marë fidanët, pra vazot e kësaj bime, dhe janë mbjell. Në përgjithësi, kështu veprohet për çdo bim apo kultivar që vjen nga vendet të tjera, duhet kaloj një periudhë përshtatshmërie. Pra për ne agronomët është interesante kjo, pasi duhet bim vlerësimin, përshtatet apo jo me klimën tonë. Ka rezultuar që ka një përshtatshmëri të jashtëzakonshme, siç mund ta shohësh realde, ka një zhvillim të vërtetshëm dhe tham është një bim shkurore. Duket e vogël e imën të këto gjethet të ngushta me këtë frut të vogël, por që ka rritje të vërtetshme dhe një frutifikim të jashtëzakonshëm. Dhe mund të themi që frutin në gjendje të njomë e shohim në këtë parcel. Unë deri më sot e kam parë në gjendje të thatë. Patjetër, pavarësisht se jemi në, si thosh, në mes të vjeshtës, ku ka mbaruar cikli i fruktifikimit, ose mund të themi këtë që lulzon në maj, por pjekjen e frutave e realizon nga korriku gusht, tator, tetor. Pra është një bim interesante, ka një prodhueshmëri të vazhdueshme. Kjo e bën akoma më të kërkuar në tregun e bimëve dietike për vetë vlerat që ka. Pra vilet dal nga dal, është në ndihmë edhe të prodhuesit, por edhe të administrimit të vjeljes dhe shitjes së produktit. Pra është shkure, po mund të mbillet edhe në vazo? Absolutisht. Mbillet në vazo, në verandë të rasa, shumë e përshtatshme. Biles ka vetin, mund të konsiderojmë pak një bim kacavjerse, pasi kryon çdo lastarilo, si çdo degere, mund të rritë edhe 56 cm, dhe nga kjo degere e vitit në kultivim, kryojnë 10-15 apo 20 fruta. Dhe mund të kacavjerë, pra mund tjetë në këto pjerullat e ndryshme, në veranda, për kufizime, për rrethim, dhe i gjithë shka tjetër. Dhe nëse ne e mbjellim në fush apo në oborrin e shtëpisë tonë, i reziston temperaturave të dimrit, duke qenë se jemi në muajt e parë të dimrit, mund të themi? Absolutisht, kjo është edhe, si thoshë, eksperimenti që u bën në këto 2-3 vjet, arriti të rezistojë jashtëzakonisht mirë temperaturën deri në -15 vitit kaluar. Ajo që e bëri dhe më interesante, po ta shohim, rezistoi dhe temperaturat lartë 40-42 gradë të kësaj vere dhe gjethja nuk pësoi asnjë lloj zverdhje, asnjë, pra është një bim super rezistente. Ktu kemi dy teknika. Nëse do ta hedhim në treg për konsum të freskët, duhet të putur me gjithatë bishtin e vogël që i shton dhe rezistencën gjatë transportit apo dhe në pikat e shitjes, ndërsa nëse do ta grumbullojmë për ta tharë në ambientet posaçme, siç bëhen për të gjithë frutat e tjera, atëherë duhet të kputur pa këtë bishtin e tij, pra thjesht vetëm kokra rumbullake e këtij fruti. Nëse mund të ndalemi pak te procesi i tharjes, pra e kultivuam në oborrin ton, më pas mund ta konsumojmë të thatë, por për një gjatësi më shumë duhet ta thajmë apo jo? Do ishte më mirë që të kishim një tharje në mënyrë natyrale. Pra ky frut konsiderohet një frut natyral. Dhe edhe procesi i tharjes, pra e mirë është të zbatojnë ato teknikat me ventilime të tjera, thjesht në një ambient të thatë, ku nuk depërtojnë rrezet e diellit, ta lëmë në mënyrë natyrale që ky frut të evaporojë atë lagështinë, duke mbajtur të gjitha ato substanca dhe lëndët minerale që përmban në vetvete. Kjo është mënyra më e mirë. Dhe nëse do ndaleshmi pak tek efekti ekonomik, pse fermerët duhet ta kultivojnë këtë frut? Po bëhet një fushatë e madhe në gjithë Europën për kultivimin e këti fruti kaq të rëndësishëm dhe janë në fillesat e prapë. Pra edhe në Europë mund të jenë këto 5 vitet e fundit. Në Shqipëri është më interesante për faktin që kemi toka pa fund, por si që përmendet e ti për vlerët ekonomike. Gjendet në gjendje të thatë, si që mund të kenë hasur ata që e blejnë këtë frut, çmimi varion nga
20 deri në 80 euro në varësi të cilësisë së frutit dhe gjendjes së tij biologjike. Pra sa më frut biologjik të jetë, aq më i shtrenjtë dhe i kërkuar është ky frut. Ndërsa pra ky është çmimi në gjendje të thatë. Në gjendje të freskët, pra kur fruti është i freskët, ka lëndët minerale, gjitha aminoacidet i ka në mënyrë perfekte, atëherë në këtë mënyrë tregtimi dhe shitje, vlera e tij arrin nga 50 deri në 150 euro të kilogramit. Po flasim gjatë gjithë kohës për këtë frut mondi, po ndoshta është momenti që do ta shohim nga afër si është në gjendje të njom. Patjetër. Besoj do të kemi mbetur ndonjë kokër këtu. Pra mund ta shohim konkretisht nga ato çka kanë lënë zogjt në momentin e fundit, në këtë fund vjeshte. Pra e preferon zogjt. Absolutisht, ja, mund të shikoj. Atë. Pra ky është fruti i goji berit. Siç mund ta shohësh, po të ndihesh, fruti ka filluar të squllet dhe është në pjekin e ti totale. Si që përmëndën, pra nëse do të edhim të freskët, duhet këputur me këtë bishtin këtu. Mund të ambash frutin këtu? Atëre kjo është me gjithë bisht? Pra, kjo është teknika e mbledhjes së frutit për konsum të freskët. Ky bisht të anonimoj frutin, t'i ruaj për 2-3 javë të gjitha të vlerat e rëndësishme për cilët folëm në të mirë të konsumatorit. Mundi pasi folëm për vlerat që ka ky frut, gjithashtu dhe për kultivimin e tij, besoj është momenti që ta mbjellim në parcelën tjetër. Okej, e mbjellim në parcelën që është rezervuar. Pra, për atë që ka patur në vazë, mjafton, pasi të kemi hapur gropën, heqim vazën. Pra, heqim nga vazë dhe vendosim direkt në tokë. Në tokë. Do kemi parasysh që si përfaqa nuk do e vazës të jetë, po thoj se njësh me nivelin e dheut, pra të mos jetë në mos jetë e mbjell thellë, pasi është një bim që nuk do shumë ujë. Si që edhe e përmendë gjatë emisionit, për ata që nuk e din për teknikën e mbjelljes, është një bim tipike e zonave kodrinore, ku duhet do pak ujë. Nëse do të mbillin një plantacion të gjerë, atëherë do ishte nevojshme ujitja, por në mënyrë të matur. Pra duhet të thahet pjesa e sipërme e rrenjes, për një ose dy ditë e më pas të bëhet ujitja e kësaj bime. Ka një interes shumë të madh për kultivimin e saj, për vlerat kurative, por dhe vlerat ekonomike. Pra atë çka do të ndërmarrë një mbjellim në një plantacion, mund përmendim në për një hektar duhen rreth 4000 bim. Vlera e fillestare arrin deri në 30.000 euro, por prodhueshmëria e këtij fruti pothuajse e nxjerr thjesht leverdin që në vitin e parë. Është një bim goxha e fuqishme siç e përmendëm dhe ka vazhdon të prodhojë vit pas viti duke dyfishuar, trefishuar dhe prodhimin. Mund të themi një kuriozitet, në vitin e 8-9 apo 10 fitimet për një hektar mund të jenë edhe 300 deri në 400 mijë euro. Pra paga shumë është njësoj sikur mbjellë shafran? I afrohet shumë shafranit për nga vlerat dhe kërkesat e larta që ka tregu për këtë bim. Përshëndetje, unë jam Anjeza Maja nga emisionin në shtëpin tonë. Ndërsa unë jam Floriana Galliu. Për të regjistruar në kanalin e Top Channel në YouTube, klikoni këtu. Ndërsa për të ndjekur videot më të reja të emisionit tonë, klikoni këtu.